Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17:00 në televizionin publik të Kosovës. Kryetarja e Komisionit Qendror Zgjedhor Valdet Tedaka ka thënë se është bërë personi më i urryer në 3 javët e fundit nga disa persona. Ajo këto deklarata i bëri gjatë mbledhjes së KQZ-s, ku ka pasur edhe një përplasje me antarin e VV-s Sami Kurteshi për pranimin e votave nga diaspora. Mos pajtimet për këtë çështje kanë bërë që gjithantarët e KQZ-s ta lëshojnë mbledhjen me përjashtim të Sami Kurteshit. Si antari KQZ-s deri sot i arsyetoj. Me debat të ashpër është zhvilluar mbledhja 14 e KQZ-s rreth pranimit të votave nga diaspora, pasi antari i vetëvendosjes Sami Kurteshi ka kërkuar që votat nga diaspora duhet të pranohen deri me 13 shkurt. Në të kundërtën, tha se do t'i padis antarët e KQZ-s për mohim të së drejtës së votës. Unë po kërkoj edhe një herë. Meqense këtu po e thot nuk është caktuar. Po kërkoj që data 13 shkort, ora 19, të caktohet si momenti fundit kur pranohet posta nga mërgata. Është aprovu një plan operacional, si i tillë me atë plan operacional është para pa që data e fundit kur mund të pranohen pakot me fletëvëtime nga mërgata është 12 që shkurti. Pra 24 orë para ditës së zgjedhjeve. Dakaj ka thënë se për këtë çështje ata kanë të drejtë për t'u ankuar në BZAP, ndërsa kjo e fundit në një njoftim ka vendosur që t'i trajtojë të gjitha apelet e rregullat e tyre të dërguara përmes emailit në adresën e BZAP-sit, në mënyrë që këta qytetarë të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar në zgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Kosovës që do të mbahen me 14 shkurt. Veç diskutimeve tjera, në mbledhjen e sotme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, janë demantuar edhe sondazhet e publikuara në emër të KQZ-s. Antari i KQZ-s nga PDK-ja Arjanit Elshani tha se gjatë ditës së djeshme në rrjetet sociale ka parë sondazhe që po krijohen në emër të KQZ-s, për të cilat ka kërkuar që të hetohen nga policia dhe prokuroria se kush qëndron prapa tyre. Kurse kryetaria KQZ-s Valdet Tedakaj, e cila tha se duhet demantuar edhe zyrtarisht se KQZ-ja nuk bën sondazhe. E Këshilli Prokurorial i Kosovës ka kërkuar nga kandidatët e partive politike, të cilët i kanë hyrë garës për zgjedhjet e 14 shkurtit, që të jenë të përbajtur dhe në respektim të plotë të ndarjes së pushteteve, dhe të mos përbëjnë ndërhyrje të drejtë për drejtë në punën e gjyqësorit, përkatësisht Këshillit Prokurorial të Kosovës dhe Prokurorit të Shtetit. Në reagim thuhet se krye prokurori i shtetit zgjidhet dhe i përgjigjet vetëm Këshillit Prokurorial të Kosovës, prandaj detyrat, obligimet dhe mandati i tij janë të përcaktuara nga kushtetuta dhe ligjet e vendit e jo nga vullnetet politike. Me këtë rast theksohet se sistemi prokurorial me mbështetje të fuqishme dhe të partnerëve ndërkombëtar është duke u angazhuar maksimalisht për avancimin e mekanizmave të brendshëm në fuqizim të llogaridhënies, transparencës dhe efikasitetit, si dhe forcimit të sundimit të ligjit në Kosovë. Ndërkohë, Shoqata e Invalidëve të Luftës së Ushtrisë Shërbimtare të Kosovës ka kundërshtuar vendimin e djeshëm të qeverisë në detyrë me anë të së cilës klinika ortopedisë në shërbimit spitalor të Klinikës Universitare të bëjë furnizim dhe rregullimin e protezave për invalidët e luftës. Sipas kësaj shoqate, klinikat kosovare as nuk kanë kapacitete teknike e as specialistë të kësaj fushe. Shoqata Invalidëve të Luftës së UÇK-s ka kundërshtuar vendimin e qeverisë së Kosovës, sipas të cilit klinika e ortopedisë autorizohet të bëjë furnizimin dhe rregullimin e protezave për këtë kategori. Përmes një reagimi publik, Shoqata Invalidëve të UÇK-s i ka bërë thirrje kryeministrit në detyrë Abdulla Hotit që të shqyrtojë këtë vendim me arsyetimin se klinikat nuk kanë kapacitete teknike e as specialist për një gjë të tillë. Qasja juaj, kryeministër, karshi invalidëve të luftës është gabim, sepse buxheti shtetit nuk duhet të tkurret në protezat e atyre që i lanë gjymtyrët e trupit në luftë. Kemi ushtar të UÇK-s që i ka humbur dy këmbët e tij mbi gjuhë dhe ka nevojë për dy proteza. Kemi invalid që në luftë i ka humbur dy sytë dhe tash ka nevojë për dy proteza të syve. Invalid të tillë i kemi mbi 100 persona që kanë nevojë për proteza. Kjo shoqat apeloi te qeveria ta shqyrtojë vendimin, në të kundërtën kanë paralajmëruar protesta javën e ardhshme. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e së ajntës mori vendim që të autorizohet klinika e ortopedisë që në bashkëpunim me Ministrinë e Punës dhe Shoqatën e Invalidëve të ofrojë shërbime që ndërlidhen me çështjen e protezave për invalidët e luftës së UÇK-s.
Një reagim tjetër ka ardhur edhe nga ministri në detyri arsimit shkencës dhe teknologjisë Ram Likaj, pas dorheqjes së pesë antarëve të bordit të këshillit shtetëror të cilësisë, i cili tha se si ministër është i befasuar me këto dorheqje dhe se nuk ka qenë në dieni për arsyet e prezantuara në letrën e dorheqjes së antarëve ndërkombëtar. Ai ka thënë se nëse këto arsye do të ishin prezantuar më parë, do të ishte angazhuar për gjetjen e një zgjidhje dhe se do t'i kishte shikuar mundësitë për t'i mbështetur ata. Ndërkohë Agjencia e Akreditimit të Kosovës thotë se dorëheqjet e fundit në Këshillin Shtetëror të Cilësisë nuk kanë ndikim në mbarvajtjen e punëve së kësaj agjencie. Në një njoftim të AKA-s thuhet se po vazhdon procesi i vlerësimit të akreditimit institucional dhe të programeve akademike. Pas të vdekur dhe 284 të infektuar është bilanci fundit të infektuarve nga koronavirusi. Kështu bëhet e ditur në raportin e fundit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës. Numri total i rasteve pozitive që nga fillimi i pandemisë deri më sot është 61688 raste dhe 1519 raste të vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 224 pacient, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 53455 raste, kurse numri i të rasteve aktive ka arritur në 6714. Simptomat e variantit të ri të COVID-19 janë më të ashpra, tha Blerim Syla, kryetari Federatës Sindikale të Shëndetësisë. Sipas tij, shqetësimi më i madh janë kapacitetet për detektimin e variantit të ri, derisa ka theksuar se dy anesteziologët të cilët janë reinfektuar nuk janë në gjendje as pak të mirë. Është vërtetë që shfaq rastet e para të reinfektimit jo vetëm të punëtorëve shëndetësorë, por në këtë rast po flasim për punëtorë shëndetësorë. I kemi dy mjek anesteziolog, të cilët për fat keq janë reinfektuar dhe gjendja e tyre është si është. Kjo është mjaft shqetësuese sepse faktikisht po jemi në një fazë prapë të panjohur, kështu është ka qenë një virus i panjohur dhe me të vërtetë kjo të atakoj punëtorët shëndetësor është shumë shqetësuese. Këtu në shqetësimi më të madhe kemi se pori se si do të kemi kapacitetit për detektimin e variantit të ri. Ju dini që tre variantet e para janë ulëmtuar në Gjermani. Dhe tashme i kemi raste të para në Kosovë të detektuara, nuk dimi sa kemi raste të reja të pa detektuara, mi përshpeqoj që instituti shumë shpejt të veproj dhe ti detektoj raste të tjera, se sa është ky virus i dy tashme dijet edhe botërisht edhe shkencarisht që përhapet shumë shpejt. Kryetari i Odës Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës Hysen Sogojeva ka thënë se është e pakuptim që nga 200 milion euro që janë darë në emër të rimëkëmbjes ekonomike, vetëm 3 milion euro të destinohen për këtë sektor. Për këtë, tha ai, Oda e Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës ka refuzuar mjetet e ndara prej 3 milion eurosh. Tutje Sogojeva tha se 30.000 punëtori kanë humbur vendet e punës vetëm gjatë pandemisë. Pas një takimi që patëm me ministrin e tregtisë, na u informum për së afërmi, se sa mjetet do të ndahet sektorit të gastronomisë, turizmit, hotelerisë në përgjithësi, dhe pam që atje jenë caktuar me vetëm 3 milion. Tash kur e mërshëm e përpjestojshëm, vetë komisioni tyre që është për mund, nëse i përpjestojnë me numën e bizneseve që i takojnë kësa veprimtarie, dilke prej 20 dhe 175 euro ma mëshë. Prandaj, kjo është e pakuptim, edhe nuk kemë qysh ta pranojmë këte, dhe u dakordum të një farforme që të kemi një takim me kryeministrin në detyrë dhe në 200 milion që është për rrënë këmje të marëm një pjesë të cilën i takon këti sektori që ka qenë majtë në tumë i dërmesa. Në rajonal të PES ka ndëruar jeti i burgosuri FF, 68 vjeç ka njoftuar shërbimi korrektues i Kosovës. Sipas njoftimit gjatë qëndrimit të tij në qendrën korrektuese në Dubrav, vazhdimisht ka qenë me probleme shëndetësore. Organet kompetente po i zhvillojnë procedurat ligjore.
Prokuroria themelore në Gjakov ka ndaluar 3 zyrtar policor në kozgjatje prej 48 orësh në ndyshimin për keqtrajtim gjatë ushtrimit të detyrës zyrtare dhe lëndimit të rënd trupor. Prokuroria njofton se rasti ka ndodhur një dit më par, ku viktima së pari është ndaluar nga zyrtarët policor për kundërvajtje në trafik, më pas dyshohet që është keqtrajtuar dhe nga përdorimi i forcës fizike ka marrë lëndime të rënda trupore, ndërsa për momentin është në tretman mjekësor. Me rekomandim të inspektoratit policor janë suspenduar 7 zyrtar policor që dyshohet se janë të përfshirë në këtë incident. Në departamentin për krime të rënda në gjykatën themelore të Prishtinës është mbajtur seanca gjyqësore për 6 akuzuarit në rastin e vrasjes së politikanit sërb Oliver Ivanović. Kryetari i trupit gjykues Valon Kurtaj ka lexuar akt akuzën të ngritur nga Prokuroria Speciale e Kosovës ndaj 6 personave të nacionalitetit sërb, të cilët ngarkohen me veprat penale, pjesëmarrje ose organizimi grupit kriminal, keqpërdorimi pozitës zyrtare, ndihmë në kryerjen e veprës penale, vrasje e rënd, posedimi pa autorizuar i armës, zbulimi fshehtësi zyrtare dhe keqpërdorimi i detyrës zyrtare, duke manipuluar me prova. Në shqyrtimin fillestar, 2 nga 6 akuzuarit u deklaruan të fajshëm lidhur me armbajtje pa leje. Ivanović u vra më 16 janar 2018 para objektit të partisë së tij në Mitrovicën e Veriut. Ishte këtë raport këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.